shkuapër upsintashve, si që paralimram, është i til simpatik për vetë faktin që nuk është bërë tragik. Do të shohim se çfarë ka ndodhur një qytetari në Mitrovicën e Veriut, teksa ka provuar të gjej forma alternative të të ngrohurit pasi që keku nuk u ofron rrymë atje. Pastaj ka pasur kohë për përshëndetur profesorët, sepse s'ka mundur përgatitet për provime. Mi shumë, ku mi ka dhe kime? Që s'ku edhe mi dhonë këto seminarët të përshemë të përshëndet Ismet Bekun, ku pas taj, ku më putu një dyja me shty, se s'ku mujtë. Pra për nesër kam taj, për si që që të mja që punimë, se i kam këtë në laptop, se i laptopis për punëm.